pavarësisht motiveve dhe planeve, në Islam, vrasja është akt i ndaluar, i shëmtuar dhe është një nga gjunahet më të mëdha. Feja Islame jep shumë mësi jetës, sy njeriu dhe mbrojtjes së saj. Kurani e potencon qartë ndalimin e vrasjes së tjetrit, përse në Kur'anin famlar thuhet: kush vret një njeri pa të drejtë, është sikur se duke vrarë të gjithë njerëzimin. Dhe kush shpëton jetë, është sikur të ketë shpëtuar gjithë njerëzimin. Andaj, edhe një herë apelojmë për respektimin e jetës së çdo individu dhe për ndalimin e dhunës ndaj të pafajshmëve. Të gjithë duhet të jemi unik për të promovuar paqen, tolerancën dhe mirëkuptimin, dhe të rrestat duhet të trajtojnë me qetësi, ndërsa zgjidhjen e tyre do të kërkojnë në rrugë institucionale e jo me vetë gjyqësi.